dashur miq, që dalojmë në një moment të veçantë në program, sepse sigurisht se keni parë nga lajmet apo nga media që ka shkruar, diku afër Tiranës, në fshatin Shënëmri, është zhvulluar një varrezë që daton në dy periudha historike të rëndësishme, periudhën helenistike dhe mesjetare, një zhvullim goxha i rëndësishëm, dhe pikërisht për të, për ta evidentuar sa më shumë, ne kemi testuar në studion tonë lëvizse, është Erikson Nikolli, është arkeolog, i dashur mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Një prej, do të thënë, ti parazysh që Shqipëria ka lajme pafund, nga mëngjesi deri në darkë, lajmi ze lajmin dhe një eveniment i madh, siç është zbulimi i gjërave historike pa diskutim, nga një herë dhe janë ashkalohen, me thonë drejtën, se ka mundë njëri. E drejt. Por nga ata që marrin vesh nga të punë, thonë që ky është një zbulim goxha i rëndësishëm. Sidomos për një zanat që është pak në hijet, siç është arkeologu apo jo. Me thonë drejtën, për kohra që ne jetojmë. Ndaj menduam ti japim çik dritë, më sa mundemi, kanë folë dhe mediat, është shkruar edhe në për portale etj. Po kaq. Maksimumi ca like, ca. Pse është i rëndësishëm? Pra si gjikoni ju si arkeolog? Po. Je drejtues si punime më duket? Un jam bash drejtues së bashkë me kolegun zotin Mëshini. Ky në fakt ishte surprizues edhe për ne ky zbulim. Informacioni mbi zbulimin e kësaj vareze na erdhi në fakt nga banorët vendas. Pasi nga ndërtimi i rrugës së re që do të çon në fshatin Shënëmri, gjatë punimit të rrugës kishin dalë në pa ca eshtra njerëzore. Dhe banorët erdhën dhe sollën njoftim pra institucionit tonë. Banorët dukur se kuptojnë më çfarë është. Jo, nuk e kuptonin, thjesht do më thonë panë që ishin të sajse... Ata besojnë duke në lëmru policinë parë, pastaj... Jo, në lëmruan ne, në lëmruan ne. Edhe sigurisht ne institucioni, institutit kombëtar dhe shmisë kulturore. Ju pastaj të shuat grupë? Shkuam ne, unë dhe kolegu im, po të bëjmë një verifikim në teren, po të parë se me çfarë kinim të bënim. Dhe në impakt i parë i yti. Po. Çfarë ishte? Që në momentin e parë e kuptuam që kishit bënim një varrezë të rëndësishme. Si kuptove? Nga konstruksioni i varrit, si dhe nga gjetja rastësore, nga që ishte dëmtuar çik kodra, kishin dalë pa dhe ca gjetje. Po qartë, unë që s'marr vesh, okay, që kanë ca gurë dhe ashtu. Po as mund të duket ashtu, nëse nuk e. Jo vërtet e kam, domethënë, pra ajo që për mua është një gjë, ama ca gura s'kanë një gjë për ju që zbulim ja fitën. Po ne shumë i ëndësishëm. Pasi kjo varrezi përkisë periudhës mesjetare të hershme, dhe është hera e parë që zbulojmë në zonën e Tiranës një varrezë të kësaj periudhe. Dhe për më tepër pasi filluam dhe gërmimin e shpëtimit na doli që kemi edhe një periudhë tjetër dhe më të hershme, që quhet periudha qytare e Ilirë ose periudha helenistike sipas literaturës. Dhe kjo vazhdimsi që nga shekulli 4 para erës sonë deri në shekullin 19 të mesjetës tregoj që është një vazhdimsi e kësaj vareze që në kohët e lashta deri në mesjet. Çfarë thotë? Kjo tregon që banorët vendas e kanë mbajtur mend që këtu ka qenë një varrezë përpara dhe vazhdimisht e kanë i përdorur. Do të them, përderisa aty ka një varrezë diku afër, do të ketë qenë fshati ose diku afër është një vend banim. A qyteti ka vend banim? Po, patjetër, po. Po, shumë. Do të them, kjo hap rrugë. Hap rrugë studimeve të mëtejshme, patjetër se nuk do ndale vetëm këtu, ne kemi edhe një fazë tjetër që do bëjmë një. Po kështu dyshime ka pas përpara, do të them që sipas kësaj literature, sipas kësaj. Po, pra, nuk është zonë e panjohur, domethënë, nuk kanë bërë studime të thelluara. Dihet që në mesjet ajo zonë kanë gjetur shumë e pasur, ka qenë e banuar, përmendet në burimet historike, edhe pse me emra të tjerë nga ato që ka sot, por që potenciali i mundshëm ka qenë gjithmonë aty, po nuk është se është verifikuar. E qartë. Ndërkohë, domethënë, ajo që e bën, le të themi, cilat janë zbulimet e rëndësishme që keni bërë deri tani? Po. Mbas çimas momentit të parë. Që pas momentit të parë, në që momentin pas zbuluam të dy varret e periudhave të ndryshme. Dhe ajo që ishte që përkisë periudhës mesjetare të hershme, përmbante një material shumë të pasur në inventarin e varrit, e quajmë ne objektet që janë brenda varrit. Dhe i përkasin periudhës mesjetare të hershme dhe asaj që ne e njohim në kulturë, në literaturë si kultura arborore. Dhe ky është vërtet një zbulim i rëndësishëm, pasi e vendos Tiranën në histori dhe e vendos atë popullatën e arbërve të lashtë që banonin në zonën e Durrësit, Lezhës, Komanit, Krujës, Përmetit dhe Tirana tani. Po sigurisht është aty ka qenë edhe një rrugë natyrore që lidhte Durrësin me Dibrën dhe potenciali që me Dibrën. Po, është një lugin, lugin e Erzenit që të i lidh këto dy qytete dhe më pas sigurisht rrugët të çojnë. Dgjoj, të të pyes çfarë keni gjetur? Po ne kemi gjetur stoli, vëth. Po shoh një varg se ç'a
varse nuk kemi gjetur. Po, kjo është një varse periudhës helenistike me rruaza qelçi, shumë të imta. Kjo është më qen tani. Po, është dhe më mirë ndoshta se më qen tani, serioze. I feel i është i keni vënë tani domoshta. Po, ja keni vënë tani, okay, po, po. Po, po. Aha. Po. Edhe po ashtu dhe ajo periudhë helenistike ndaj shumë e pasur dhe kjo periudhë nuk njihet në zonë. Pra me si të dije që ka pasur një vendbanim aty, po për periudhën helenistike nuk kishim asnjë të dhënë. Dhe materiali i gjetur është shumë i pasur, tregon për lidhje tregtare, lidhje ekonomike me qytete të rëndësishme të kohës. Pra zona e Shëngjeshit nuk është një zonë e harruar. Pa, ja duke parë të gurin këtu tani në ekran, po ta shohësh domethënë. Çfarë është ky dha? Ky është një varr. Po, është struktura e varrit, është struktura e varrit, është koka e varrit. Me pa unë rrugës i gjumë shkelb. Edhe neve në fakt e kemi shumë vështirë për të identifikuar tamam varrat aty, sepse janë struktura të shregullta. Ja. Po, po. Shumë e çuditshme. Domethënë, për ata që s'marrin vesh, janë shkalojnë. Imagjinoni po rreth e vërdall, kush e disa shenja të tilla mund të ketë? Plot, plot. Edhe thjesht ulën kalamojta, ku dinë i bëjnë porta me lut. Fiksa më madhe kur s'ke informacion kështu është. Kur s'ke. Ndërkohë, tjetër objekte për shembull fika në gjë, fika po. Po po. Në fakt në periudhën mesetare të hershme shumica e varreve kanë dhe armë që varrosen në gjithmonë shikojmë që kanë një model, pra fika gjithmonë i gjejmë në anën e majt të trupit, do të jetë një lloj rituali. Në anën e majt. Në anën e majt. Po, të kraut. Që tregon që është një unifikim kulture, pra. Ja, kjo dallohet për shkak. Po, kjo është vari i parë që kemi zbuluar me sejtës së hershme. Aha. Që nxori dhe shumicën e stolive, vothët kulturës arborore, sigurisht kanë atë modelin bizantin. Këto objekte që keni gjetur juve ngjajnë me objekte të në vende të tjera që po. Janë gjetur përpara apo? Dëgjoj si po, dakord. Këto stoli. Të kërkojmë ndjesë për pyetje nga smartphone. Jo, absolutisht. Ne po mundohemi të duhet të sqarojmë po patjetër sa më shumë informacion është më mirë. Në fakt, kjo që quhet kultura arborore dhe stoli që ne kemi zbuluar si model, si tipologji, ne i gjejmë në gjithë Ballkanin, no? Pra si linja. Por të gjitha këto edhe pse kanë të njëjtën tip, formë, kanë element lokal. Pra ato që ne gjejmë në Shëndmëri të Tiranës, nuk i gjejmë të njëjtin vodh në Lezhë, le të themi. Edhe pse po. Janë të punuara me filigran, argjendi, ka gjetur edhe një pjesë tekstile të ngjitur në këto vothe. Sa i madh është ky? Është kaq, është gjaj i madh. Në periudhën në këtë periudhë mesit të hershme vothet ishin në përmasa të mëdha, pra varreshin. Kot, duke hequr ato digat e fantazisë. Kjo tregon që ne kemi qenë kocë të mëdhenj, domethënë kultura është apo s'ka lidhje? Jo, nuk ka lidhje. Është moda e kohës, moda bizantine.